Fas për gjysmë finale. Pastaj gjysmë finalet ranë dy ekipet mira si që është Franca dhe Spanja. Spanja filloi shumë ngadale, filloi me marsh tullet shumë e filloi kampionatin, dhe pastaj si shkoi erdhë në rritje e sipër. Do të mori parasysh edhe shumë fakte sepse është çështja e adaptimit në Amerikë, është çështja e kohës, është ndryshimi i klimës, është ndryshimi i çështjes gjumit, çështjes gjithçkaje, kështu që këta 4 ekipe, sidomos Spanja... Qëri ti për kënd ke bot tifo? Ekipi im nuk ka qenë botëror fare, po unë kom qenë me Kroacin si ekip ditë. Italia. Edhe për hitë vërtetës jem... Mas Kroacis me konje bo? Unë jam çdo herë jem për lojtarin më të mirë që shijoj, për Lionel Messi. Për mua është pamërsisht këto. E pas ke mirë nësë. Por realisht... Kroacin e pas e djeg, tash më s'ki pas e kuptare tjera se... Jo, realisht më ka befasu moshën cilën ka, moshën biologjike cilën e ka, realisht ka befasu me atë, po nuk është rasti asgjë, mendoj se mendimi im është kjo, që ndoshta jo rastisht ka shku në Amerikë të luaj, është që e përgadisme, e kam fjallën se sa e kanë të rëndësishme pa tjetër, sa e kanë të rëndësishme çështjen e kombëtarës, çështjen e himnit, çështjen e amblemës të kombëtarës, të gjithçka të flamurit. Edhe kjo Argjentinë dëshmon, gjithë frymon si grup, që është një grup fantastik që e tha dhe Arsimi që e hapin atomin e fundit për të arritë, për të bërë një diçka madhore. Do të jetë një finale mes